Ndotja e bregdetit nuk është një problemi panjohur për pushuesit apo subjektet tregtare që operojnë përgjatë vijës bregdetare të Durrësit. Më problematike situata paraqitet në zonën e Golemit. Kanalet e ujrave të Zeza vazhdojnë të derdhen në detin Adriatik edhe këtë fillim sezoni turistik, ku kërkohet higjienë maksimale me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Në këto kushte, niveli i lartë i ndotjes do të ndikojë në reduktimin e mëtejshëm të numrit të pushuesve në këtë zonë. Operatori turistik më shumë se një herë ka ngritur këtë problem që i penalizon prej vitesh, ndërsa zë japin të njëjtin shqetësim edhe banorët e zonës. Problemi qëndron këtu sepse duhet këtë rregull në pastërtinë e heqjes plerave pa në fare. Një, e dyta, komuna për shembull do t'i hedhin këtë pikën aty edhe të lënë një njëri që të përgjit apo sa fatë se këtu bombat që janë vendosur aty, ka rase, kanë defekte dhe nuk janë eficientë. S'punojnë fare, as i pomë, nuk ka. Këtu, për e ju aty mrejnë e këtë gjithat, ka da lujtë i sipër. Po s'ka mës gjithë, duhet të bojnë ato, të regulojnë. Është bo gjithë, këj investim është bo këtu. Janë fut gjithë linja dhe moja, është 5 metra thellë. E s'punojnë ato, fare. Gjithë kemi pagu lekë për këto, infrastrukturën e s'merët njëri me këtë punë. Ministri i Turizmit dhe i Mjedisit, Blendi Klosi, disa herë ka deklaruar se qytetet bregdetare janë të pastra dhe derdhja e ujrave të Zeza në det ju është dhënë fund. Por faktet janë kokfort. Via bregdetare Durrësit edhe gjatë kësaj sezoni turistik do të dallojë për një nivel të lartë ndotjeje mjedisore.